Pas konsultimeve me shefin e partisë, me kryeministrin dhe me presidentin, Bekim Çollaku dha dorëheqje nga posti i ministrit të integrimeve evropiane. Unë kam vendosur që ta lërë pozitën e ministrit të integrimit evropian dhe për këtë gjë ditë më parë jam konsultuar me kryeministrin, jam konsultuar edhe me kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, të cilët normalisht që nuk e kanë pritur mirë këtë vendim timin, mirë po është vendim krejt personal dhe ata e kanë pranuar si të tillë dhe sot edhe zyrtarisht e kemi, si thua, përmbyllur këtë proces bashkë me kryeministrin, e kam njoftuar për kërkesën time për lirim nga detyra dhe njëta kërkesë është aprovuar nga kryeministrin, normalisht me një mirë kuptim të plotë. Çollaku la postin e ministrit për të vazhduar punën si pjesë e ekipit të presidentit Hashim Thaçi. Po largohem nga kjo pozitë, mirë po nuk po shkoj në një sektor privat, nuk po shkoj për të bërë qef dikun, po shkoj në një institucion tjetër, ku do të kem mundësi shumë të madhe, si sa Ministri i Integrimit Evropian, që të japë formë një numër të madhe të çështjeve që ndërlidhen me çështjet e interesit nacional, shtetëror, e ndërtu do të jetë edhe procesi integrimit të Bashkimit Evropian dhe në NATO. Kështu që, si thua, për mu, edhe pse pozita do të jetë krejtësisht ndryshe, nuk do të jem ministër, do të jem vetëm njëri nga, si thua, lojtarët e ekipit të presidentit, ose këshilltarët e ekipit të presidentit. Shpresoj që do të kemi mundësi që të shihemi përsëri edhe në kapacitete të tjera, sepse nuk e di në qoftë se presidenti do ta mbajë premtimin e vet. Ka shime, jam i sigurt se do ta mbaj, këtë do ta shohim gjatë ditëve në vazhdim. Çollaku u shprej zhgënjur që nuk u shpërblye puna të cilën ai e bëri që qytetarët e Kosovës të lëvizin lirshëm pa viza. Unë nuk po lë detyrën sepse nuk i kanë përmbushur obligimet dhe kriteret e përcaktuara me udhëfyes. Përkundrazi, po lë detyrën sepse përkundër përmbushjes së kriterave ka një vonesë krejtësisht e parashyeshme nga ana e Bashkimit Evropian, e cila e merr si pretekst ose si arsytim vonesën e Kuvendit të Republikës së Kosovës. Dhe normalisht një arsye pse po largohem tani e jo pas 2-3 muajve, është pikërisht kjo dozë e zhgënimit që më ka kapluar mua si pasojë e kësaj vonese, e cila është jashtë kontrollit tim. I pyetur për shuarjen e Ministrisë së Integrimit Evropian, Çollaku tha se një vendim eventual për shuarjen e kësaj ministrie do të ishte fatal për interesat e shtetit të Kosovës dhe integrimin evropian. Ai u shpreh sigurt se kjo ministri nuk do të shuhet, por duhet të fuqizohet dhe të jepet një rol edhe më i madh.